Ishte një biznesmen i madh, miliarder. Edhe i kishte dy fëmijë, edhe i thiri. Edhe tha i erë ti shoh. Që mos t'i jap më shumë se ç'dua dhe i dha njërit 500 mijë euro, po themi tjetrit 500 mijë euro dhe i tha: "Bitemi. Futini ato në punë, menaxhojini me pjekuri, kini kujdes, mos u hipni mas pasioneve dhe epsheve të këqija dhe veseve që ju shkatrojnë, edhe mbas një viti ju du këtu të më tregoni se çfarë bët ju me këte." Edhe të dy ato vazhduan jetën. I pari, shifte njëri me sy ma, gjithë ju dukshit vegjë, se kishe 500 mijë euro. Hapte sy, cilat femra po shifte mëngjes, e cilat në darkë. I arogancë ma dhe me i makinë të ma dhe këshu edhe este shpesher me shpeci, desh zoti ma që shkeli në do këndë. Dhe i kaloi gjitha ku vitë. Kur mbaroi viti, kishte ngel zero. Me menimin se ka baba. Kurse tjetri desh i madhi zot, i kishte 500.000, i vendosi ato në biznes, u qonte herët mëngjes, u kthete ndarë këtë vonë, duke punu, duke u përkushtu, sepse kishte jamanet ndaj babës vetë, edhe ndaj vetës vetë, ishte i përgjeshëm për lëvizjet e ti njetë, kishte dignitet dhe karakter, dhe u kthy jo me 500.000, me 1 milion tashmë, dhe të dy përbara babës në basi viti. Me cili nuk naqë babaj, me ndonë ti. Me këte pra që ishte i përkushtum dhe i devotshëm ndaj familjes, ndaj jetës, i përgjeshëm. Këti i thaske për të parë mor risk ti. Se ti jo që s'din me menaxhu, po ti shkatron veten vese, kurse ti tha 1 milion, 5 milion ti jap babaj ty. Hasha lillat, zotit gjithësisi ta koj shembojt më të mirë. Këshu i ka njerëzit e vetë. Po të pa që din je i përgjeshëm, din menaxhosh, je i pjekur, je i devotshëm, ke kualitet si njëri të mbulon me të mirët e veta se e din që çfarë do bosh, do rregullosh veten, do rregullosh familjen, do shohësh ato që janë nevoj, s'ke për t'i shtyp tjerat me mendim madhësi dhe s'ke për të bëjë moralitet dhe s'ke për të bëjë 1000 zeza në tokë. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ai që është i devotshëm dhe i përkushtuar do t'i japim atij në rrugdalje, thot, nga çdo gjë, do e furnizojmë atë nga s'ka menduar ai fare.